अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. बीस फरवरी का दिन Data 20 shkurt kremtohet në Xhamatin Muslimane Ahmedia për lidhjen e saj me profecinë rreth birit të premtuar. Mesih premtuar selam ishte njoftuar për Zotit për lindjen e një djali i cili do t'i shërbente fesë, do të gëzonte një jetë të gjatë, do të shkëlqente mjaft cilësi të tjera. Mesihu premtuar selam duke shtruar rëndësinë e kësaj profecie ka thënë: kjo nuk është veç profeci, por një profeci madhështore, qiellore, të cilën Zoti Xhallashanuhu ka shfaqur për të nxjerrë në pah vërtetësinë dhe lartësinë e të dërguarit ton të dashur Muhammed al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Me të vërtetë kjo shenjë është qindra herë më i shkëlqyer, më e përor, më e përsosur dhe më e përkryer se sa ringjallja e një të vdekuri, sepse nga rikthimi në jetë e një të vdekuri nënkuptohet lutje drejtuar Zotit të lartësuar për të rikthyer një shpirt rreth së cilës kundërshtarët kanë akuza të forta. Ndërsa këtu, Zoti i Madhërisëm përmes mëshirës së Tij dhe fal bekimeve të vullës së profetëve sallallahu alaihi wasallam ka pranuar lutjen time dhe ka premtuar për të dërguar një shpirt të bekuar, bekimet e jashtme dhe të brendshme të të cilit do të shtrihen në gjithë botën. Prandaj ndonë se kjo shenjë i ngjan mrekullisë ringjalljes, por nëse e këqurim thellë, do të mësojmë se kjo shenjë është qindra herë më e madhe se sa ringjallja e të vdekurve. Shpirti i të vdekurve gjithashtu rikthehet me anë të lutjes, si dhe edhe këtu është kërkuar një shpirt nga Zoti me anë të lutjes, por dallimi midis këtyre shpirtrave është pothuaj qindra mijëra kilometra. Të gjithë dëshmuan se kjo profeci u përmbush në mënyrë madhështore në qenien e Hazret Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmedit, kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Ndonë se dietarët dhe antarët e xhamatit ishin të bindur se në atë profeci bëhej fjalë për figurën e kalifit të dytë radhiyallahu anhu, por ai vetë kur nuk ishte shprehur apo artikuluar se ajo profeci ishte rreth tij, apo ishte përmbushur në qenien e tij, në personin e tij, derisa kaluan 30 vjet për kalifatin e tij. Më në fund, në vitin 1944, ai deklaroi se ishte ai biri i premtuar.
Sot do të flas për figurën e birit të premtuar, reformatorit të premtuar, duke u bazuar në dy hutbet e tij rreth kësaj çështjeje. Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu anhu në hutben e tij të mbajtur më 28 janar të vitit 1944 tha: "Sot dua t'ju them diçka që është shumë e vështirë për mua për të shprehur. Por me që disa paralajmërime dhe dekrete qiellore janë të lidhura me shpalljen e saj, prandaj pavarësisht shtrëngimit që e ndjej brenda vetes sime, unë nuk mund të ndalem nga të shprehurit e saj." Pas kësaj ai përmendi ëndrrën e tij të gjatë dhe duke interpretuar, tha se profecia rreth birit të premtuar ishte dekretuar për qenien e tij. Ai deri në atë kohë nuk ishte shprehur atë qartë lidhur me këtë profeci. Ai tha: "Njerëzit më pyetën në mënyrë të përsëritur se çfarë mendoj për këtë profeci. Por unë as nuk i kisha lexuar ato me vëmendje, duke menduar se mos vallë më mashtron nefsi im dhe të kujtoj diçka për veten time që nuk është e vërtetë. Pra, shikoni se ai që është i vërteti, po kujdesi aq shumë ndërsa të tjerët të mashtruar vijojnë të deklarojnë pa pasur asnjë shenje. Sjellja e tyre nuk mund të quhet veç marrëzi." Megjithatë, Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, duke treguar ngurrimin dhe hezitimin e tij, shkruan, ai thotë: "Një herë Kalifi i parë radhiyallahu anhu më dha një letër dhe tha se atë i kishte shkruar Mesihu premtuar selam, pra atë letrën e kishte shkruar Mesihu premtuar selam, dhe ajo ishte lidhur me lindjen time, pra me lindjen e Kalifit të Dyut radhiyallahu anhu. Ai më porositi ta botoja në revistën Tashidul Adhan. Revistën Tashidul Adhan e kishte themeluar Hazrat Mirza Bashir Mahmud Ahmedi radhiyallahu anhu, pra Kalifi Dyut radhiyallahu anhu, dhe ai vetë botonte atë. Ai vion duke thënë: "Unë në shenjë nderimi ja mora letrën dhe e botova, por edhe atëherë nuk e kisha lexuar me vëmendje. Njerëzit në atë kohë thanë shumë gjëra, por unë sërish mbajta heshtje. Unë gjithmonë jam shprehur se nuk është e nevojshme se këto paralajmërime të paraqiten para atij personi që i përmbush ato, apo ai person domosdoshmërisht të konfirmojë vërtetësinë e tyre. Për shembull, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte paralajmëruar për shpikjen e trenit dhe jemi të bindur se ajo profeci u përmbush, sepse e shohin me sytë e tyre. Por unë gjithmonë por nuk është e nevojshme se edhe treni të deklarojë se jam shenje e përmbushjes së asaj profecie. Edhe njerëz më treguan profeci të ndryshme dhe insistuan që të deklaroja për përmbushjen e tyre në qenien time, por unë gjithmonë jam shprehur se nëse ato profeci janë për mua, atëherë koha vetë do të dëshmojë këtë. Por nëse nuk janë për mua, koha do të dëshmojë kundër meje. Në të dyja rastet nuk kam asnjë arsye të them diçka. Nëse ato nuk janë për mua, atëherë pse vallë të bie në mëkat? Por nëse janë për mua, nuk kam pse të ngutem, se Zoti vetë do të shfaqë të vërtetën." Ashtu siç tregonin edhe fjalët e shpalljes, se ata thanë se a është ky i premtuari apo të presim për të tjerët. Pra këto janë fjalët e shpalljes, se ata thanë se a është ky i premtuari apo të presim për të tjerët. Pra, kjo pyetje u ngrit disa herë dhe kështu kaloi një kohë e gjatë. Shpalljet e Mesihut e premtuar selam lajmërojnë edhe për këtë periudhë të gjatë pritjeje. Për shembull, vëllezërit e Jusufit alayhis salam i kishin thënë babait të tyre, Hazrat Jakubit alayhis salam, se a do të vazhdosh të flasësh kështu rreth Jusufit derisa të vdesësh? Këto ishin fjalët e shpalljes së mori Mesihu premtuar selam. Po kështu, shpallja se më vjen aroma Jusufit, të cilën ai e citoi edhe në një vjersh, të gjitha këto tregonin se sipas dëshirës së Zotit, kjo përmbushja e kësaj profecie do të shfaqej në një kohë të mëvonshme, sepse edhe babai i Jusufit alayhis salam e kishte gjetur Jusufin alayhis salam pas një periudhe të gjatë pritjeje. Unë i qëndroj besnik kësaj bindje
se po të mos njoftohesha edhe deri në vdekje se këto profeci ishin rreth meje, e ngjarjet do të dëshmonin vetë se ato janë përmbushur në kohën time. Në qenjen time dhe jam unë shenja e vërtetësisë së tyre. Megjithatë, Allahu i lartësuar sipas dëshirës së tij më njoftoi dhe më qartësoi se profecitë rreth birit e premtuar janë përmbushur në qenjen time. Pastaj ai ka treguar për mbledhtas disa profeci rreth birit e premtuar, për shembull se ai do të kthej 3 në 4. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thotë se gjithmonë ngrihet kjo pyetje rreth kuptimit të kësaj fjalie. Pra, kuptimit të fjalisë që gjendet në profecinë e rreth birit e premtuar, se ai do të kthej 3 në 4. Po kështu ngrihet pyetje rreth fjalëve është e hana e bekuar. Është e hana e bekuar. Edhe kjo është fjali gjendet në këtë profeci. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka sqaruar se nga fjalët ai do të kthej 3 në 4, Mesihu premtuar alayhis salam ka kuptuar se me ardhjen e tij numri i djemve nga 3 do të bëhet 4. Nëse marrim këtë kuptim, edhe atëherë është mjaft i qartë se ai ishte djali i 4 i Mesihut të premtuar alayhis salam. Pra, kalifi i dytë radhiyallahu anhu thotë: para meje kishin lindur Mirza Sultan Ahmed Sahibi, Mirza Fadl Ahmed Sahibi dhe Mirza Bashir Ahmedi i parë. Dhe i 4-ti jam unë. Pra ishin lindur, Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam ishin lindur 3 djem dhe ai ishte i 4-ti. Pastaj gjatë periudhës së kalifatit tim, Allahu lartësuar e mundsoi Mirza Sultan Ahmedin të antarësohej në xhamat dhe në këtë mënyrë nëpërmjet meje 3 u kthyen në 4. Pra këto fjalë, pra 3 djem të Mesihut të premtuar sallallahu alaihi wasallam që kishin pranuar xhamatin, nga 3 u bën 4. Pra këto fjalë u përmbushën në 3 mënyra përmes meje. Megjithatë, Allahu lartësuar më ka tërhequr vëmendje edhe ndaj një fakti tjetër. Sipas meje, këtu paralajmërohet edhe viti i lindjes së birit të premtuar. Kjo profeci u shpall në fillim të vitit 1886, ndërsa unë jam lindur në vitin 1889. Pra, kthimi i të 3-ve në 4 u përmbush edhe në këtë mënyrë që ai do të lindte në vitin e 4 e shpalljes. Pra, përsa u përket fjalëve është e hana e bekuar, ato mund të kenë edhe kuptime të tjera, por sipas meje ka një interpretim më të qartë që e hana është dita e 3 e javës. Në anën tjetër, në sistemet shpirtërore të dërguarit e Zotit dhe mëkëmësit e tyre kanë periudat e tyre të veçanta. Pra, ashtu sikur periuda e profetit është e pavarur, po ashtu edhe periuda e kalifatit qëndron në vetvete. Prandaj shikoni pak me vëmendje. Periuda e parë ishte e Mesihut të premtuar alayhis salam. E dyta ishte i kalifit të parë radhiyallahu anhu, ndërsa e treta më përket mua. Këtë e mbështet edhe shpallja e Mesihut të premtuar alayhis salam me fjalët Fadli Umar. Omeri radhiyallahu anhu ishte kalifi i tretë pas të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kështu që fjalët është e hana e bekuar nuk tregojnë se dita e hënë ka një veçanti, por nënkuptojnë se periudha e atij të premtuari në kohën e Ahmediatit do t'i ngjajë ditës së hënë. Do me thënë, ai do të jetë i treti ndër ata që do të ngrihen për të shërbyer Islamit. Vetë emri i shpallur Fadli Umar mban këtë kuptim. Pra, sipas parimit yufassiruhu ba'duhu ba'da, do me thënë, një pjesë prej shpalljeve qartësojnë pjesën tjetër. Fjala Fadli Umar qartëson do me thënien e fjalëve është e hënë e hana e bekuar. Megjithatë, ajo përmbante edhe një lajm tjetër, që Zoti i lartësuar do të sjellë të hënën e bekuar në një mënyrë që nuk do të jetë as pak në fuqinë time. Ajo është
themelimi i Tehrik e Jadidit. Kjo thirrje u bë në kushtet jashtëzakonisht të vështira. Allahu lartësuar më shpalli këtë lëvizje në zemër kur qeveria britanike kishte ashpërsuar masat shtrënguese ndaj xhamatit, ndërsa ahrarët, pra ishte një grup kundërshtarësh nga muslimanët, pra ahrarët kishin nisur fushatën e agresionit kundër nesh. Pra kishin filluar me propaganda dhe me kundërshtime të fuqishme kundër xhamatit. Fillimisht për fazën e saj të parë, pra për lëvizjen Tehrik e Jadid, fillimisht për fazën e saj të parë kisha caktuar 10 vjet. Çdo kush që sakrifikon i vjen edhe dita e festës. Për shembull, pas xhirimit të muajit Ramazan vjen festa e Bajramit. Po kështu, kur do të përfundojnë 10 vjet për këtë lëvizje, ju do të shikoni se viti i ardhshëm do të jetë festive për ne. Pra bëj fjalë për vitin 1944 kur kalifi i dytë kishte mbajtur këtë fjalim, dhe ai flet se do të jetë viti 1945 do të jetë viti festiv për xhamatin, me që akoma nuk ishin bërë 10 vjet. Ai thot, po të shikoni që çuditërisht viti 1945, i cili është viti i 10 për Tehrik e Jadidin dhe është viti jubilar për ne, do të niset nga dita e hënë. Pra, Allahu lartësuar përmes këtyre fjalëve kishte paralajmëruar se në një periudhë të vështirë për Islamin do të hidhen themelet për një plan të jashtëzakonshëm të përhapjes së tij. Do të jetë një kohë e bekuar kur do të përfundojë me sukses faza e tij e parë. Koha ka vërtetuar se me anë të Tehrik e Jadidit, sot mesazhi Islam Ahmediatit po mbërrin në skajet më të larta të botës. Sot shohim se pas disa dekadash edhe lëvizja e Tehrik e Jadidit vazhdon të ekzistojë në të gjitha ato vende ku gjendet ky xhamat. Siç kam thënë edhe më herët se kalifi i dytë radhiyallahu anhu kishte rrëfyer një ëndër të gjatë pas së cilës ai deklaroi se është biri i premtuar. Po citoj këtë rrëfim në fjalët e tij. Ai thot: në këtë ëndër fjalët anel masihul maud mathiluhu wa khalifatuhu, do të thënë unë jam Mesihu i premtuar, shëmbëltyra dhe mëkëmësi i tij, u artikuluan nga gjuha ime. Pra në këtë ëndër këto fjalë që unë jam Mesihu i premtuar, shëmbëltyra dhe mëkëmësi i tij u artikuluan nga gjuha ime. Për mua artikulimi i tyre fjalëve nuk ishte më pak se një çudi, po të isha zgjuar po e po. Por edhe gjatë ëndrës kisha një ndjesi të çuditshme lidhur me ato fjalë. Më vonë, kur u rrëfeva këtë ëndër të tjerëve, më thanë se fjalë të tilla gjenden edhe në profecinë rreth birit e premtuar, të botuar më 20 janar të vitit 1886. Të nesërmen Molvi Server Ali Shah Sahibi më tha se në njoftimin gjenden edhe këto fjalë. Ai do të vijë në këtë botë dhe do të shërojë sëmundje shumë njerëzve përmes cilësive të tij të Mesihut dhe bekimeve të shpirtit të vërtet. Shpirti i vërtet nënkupton shpirtin e njëshmërisë së Zotit, dhe duke hedhur bazat e përhapjes së Islamit, ju keni pastruar zemrat e njerëzve nga shirku. Së treti, kisha parë një ëndër se po vrapoja, madje por rendja me galope, ndërsa toka po palose poshtë këmbëve të mia. Profecia rreth birit e premtuar mbante edhe këto fjalë, që ai do të rritet shpejt. Kurse në ëndër pash se jam nisur drejt vendeve të huaja dhe nuk e kam kryer punën atje, madje kam dëshirë ta çoja të punë edhe në vendet më të largëta. Në ëndër u shpreha me këto fjalë: o Abdul Shakur, do me thënë o robi i Zotit mirëbërës, tani do të shkoj edhe më tutje. Kur do të kthehim nga udhëtimi, do të shoh se ti ke vendosur tauhidin, ke zhdukur shirkun dhe ke rënjosur mësimet e Islamit dhe të Mesihut të premtuar selam në zemrat e njerëzve. I njëjti mesazh gjendet edhe në fjalët e Allahut të lartësuar drejtuar Mesihut të premtuar selam, se ai do të njihet deri në skajet e botës. Kjo do të thotë
se ai do të zgjeroj planet e thirrjes deri në skajet e larta të botës. Jemi të bindur se edhe kjo profeci është përmbushur në mënyrë të shkëlqyeshme në kohën e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Pra, në këtë ëndër të gjatë, mjaft tipare që spikateshin në profecinë rreth birit të premtuar ishin shpërfaqur në aspekte të ndryshme. Tani do t'i tregoj përmbushjen e kësaj profecie në aspektin e jetës së kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Pra, kalifi i dytë radhiyallahu anhu vetë ka bërë një qasje midis ngjarjeve të jetës së tij dhe midis shenjave të përmendura në profeci. Ai ka thënë: Allahu lartësuar kur më ngriti në gradën e kalifatit, njerëzit duke më drejtuar mua thoshin se kjo është veç një fëmijë. Fjalët e profecisë se ai do të rritet shpejt fliste pikërisht për këtë kohë. Pra, kur kalifi i dytë radhiyallahu anhu është zgjedhur si kalif, ai ishte vetëm 24 vjeç, edhe huzuri flet pikërisht për këtë periudhë. Ai thot: Allahu lartësuar kur më ngriti në gradën e kalifatit, njerëzit duke mu drejtuar mua thoshin se kjo është veç një fëmijë. Fjalët e profecisë se ai do të rritet shpejt fliste pikërisht për këtë kohë. Pastaj, duke rrëfyer një ngjarje, ai thot: një herë teksa shëtisja në dhomën e nënës sime në pritje të namazit, me që ajo dhomë ishte ngjitur me xhamin, dëgjova disa zëra të ngritur që vinin prej saj, pra që vinin prej xhamis. Një prej zërave që arrita të dalloja ishte i Sheh Rahmatullah sahibit, i cili thoshte se duke ngritur një fëmijë kanë lënë që të shkatërrohej xhamati. Unë u çudita pak se kush është ky fëmijë, i cili ka shkaktuar gjithë atë debat. Kur hyra në xhami dhe e pyeta një mik se kush është ai fëmijë, ai qeshi pak dhe më tha: ai fëmijë jeni ju. Fjala e kundërshtarëve po vërtetonte këtë pjesë të shpalljes së Mesihut të premtuar selam, se ai do të rritet shpejt. Dhe me të vërtetë Zoti i lartësuar më rriti aq shpejt, saqë edhe kundërshtarët mbeten të habitur. Sepse ata që vetëm para disa muajsh më quanin një fëmijë, tashmë më akuzonin duke më vënë një nofk si intrigues si kalitur. Pra, Allahu lartësuar qysh nga mosha e vogël më dha fitore mbreslënse kundër atyre që donin të pengonin hecurinë e këtij xhamati. Pavarësisht njerëzit më kujtonin fëmijë dhe me të vërtetë isha një fëmijë, Allahu lartësuar më vendosi në krye të një sundimi në moshën 25 vjeçare. Çfarë sundimi ishte ai? Ishte sundimi shpirtëror. Në sundimin politik, mbreti ka armë, autoritet, fuqi, grup, ushtri, general, burgje, thesare e mbështetje të tjera. Ai mund të dënojë këtë doje, ndërsa në sundimin shpirtëror vetëm ka vullnet. Pra, ndërsa në sundimin shpirtëror vetëm ai që ka vullnet i nënshtrohet atij, ndërsa të tjerët i refuzojnë dhe nuk bëhet fjalë për asnjë fuqi. Allah lartësuar më dorëzoi fenat e këtij sundimi shpirtëror. Kur arka kishte vetëm disa qendarka, ndërkohë kishte borxh për mijëra rupish. Pastaj kur Allahu më dorëzoi këtë detyrë, kur pothuaj të gjithë përgjegjësit e xhamatit kishin dalë kundër meje dhe kundër kalifatit, madje ishin ashpërsuar aq shumë në kundërtinë e tyre, saqë njëri prej tyre, duke bërë me dorë ndaj ndërtesës së medreses, më tha: "Ne po ikim, por së shpejti do të shikoni se të krishterët do të kontrollojnë këtë ndërtesa. Pra ata do të zaptojnë këtë ndërtesa." Pra, isha një djalë 25 vjeç, kundër të cilit ishin ngritur të gjitha pengesa të mundshme. Nuk ishte asnjë qendark në ark, e as për krahas dhe bashkëpunëtor. Fusha ishte në kontrollin e kundërshtarit, të cilin po e gëzonte fakti se shumë shpejt këtu do të mbizotrojnë të krishterët, ndërsa rreth atij të cilin i ishte besuar detyra,
ata komentonin se shumë shpejt do të eklipsojnë ditët e zeza plot poshtërsi. Pra ata thoshin se edhe ky person të cilit i ishte besuar detyrat shumë shpejt do të eklipsojnë ditët e zeza plot poshtërsi, disfat dhe rënje. Dhe çdo njeri mund të imagjinojë se në këtë lloj rrethanash çfarë e pret populli. Por kaloi ajo ditë dhe erdhi kjo ditë. Ata që kanë sy mund të shohin se me mëshirën e Zotit numri i xhamatit është qindra herë më i madh se sa ai që kisha gjetur. Ndërsa emri i Mesihut e Premtuar selam bën jehon në vendet 10 herë më shumë se në kohën e Mesihut e Premtuar selam. Ajo ark që kishte vetëm 18 ana, pra monedhe vjetër indiane me vlerë 1 ana e barabartë me 1/8 e rupisë indiane. Thot kalifi i dytë që ajo ark që kishte vetëm 18 ana sot ka miliona rupi. Nëse vdes unë sot, sërish do t'ju lë miliona rupi në arkën e xhamatit. Do t'ju lë më shumë literaturë dhe libra në mbështetje të xhamatit se sa kisha gjetur. Do t'ju lë më shumë dije dhe njohuri në shërbim të këtij xhamati se sa kisha gjetur kur Zoti më vuri në fronin e kalifatit. Ai Zot i cili kishte premtuar se ai do të rritet shpejt dhe atë do ta shoqërojë hija e Zotit. Këto fjalë janë përmbushur në mënyrën aq madhështore saqë as armiku më i përbetuar nuk mund të përgënjeshtrojë këtë. Mesiu Premtuar selam e ka konsideruar këtë profeci aq të rëndësishme saqë nuk e ka quajtur vetëm profeci, por si një shenjë madhështore. Sipas profecisë, ai djalë do të lindte brenda një afati 9 vjeçar. Mesiu Premtuar selam ka shkruar, ai thot, njeriu nuk ka asnjë ide për veten e vet, se a do të jetojë për 9 vjet, e as që të ketë fëmijë, e aq më tepër të hamendsojë për të pasur djalë. Pastaj nuk bëj fjalë për një djalë të zakonshëm, por për atë që do të ngrinte madhështinë dhe lavdinë e Islamit. Ajo është një kohë kur Mesiu Premtuar selam po përballej me sulmet e ashpra nga të 4 anët. Për të vetmin arsye se kishte deklaruar se atij i vinte shpallje prej Zotit. Ai akoma nuk kishte deklaruar se është mujaddid, do me thënë reformator, apo mamur, do me thënë i caktuar prej Zotit, e të tjera. Në këto rrethana, ai paralajmëroi se atij do t'i lindte një djalë me ato cilësi të jashtëzakonshme. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka thënë, kur paralajmërohet për famën e zvendësit, për progresin e zvendësit ose mëkëmësit, ajo nënkupton famën e prisit dhe padronit. Pra, ajo nënkupton famën e pararstit. Prandaj, kur Zoti i Madhërisëm paralajmëroi se ai do të njihet deri në skajet e botës, kjo nënkuptonte se përmes tij emri i Muhamedit, të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe të Mesihut të Premtuar selam gjithashtu do të mbërrinin deri në skajet më të larta të botës. Në jetën e Mesihut të Premtuar selam ishte vetëm Afganistani ku në një farë mënyre kishte mbërritur mesazhi i Mesihut të Premtuar selam. Pra, për shkak të 2 martirëve që kishin dhënë jetë mbi këtë tokë. Ndërsa në vendet të tjera ishin përhapur më shumë hamendje dhe thashë theme apo shpifjet e përhapura nga kundërshtarët se sa mesazhi i vërtet i Mesihut të Premtuar selam. Maksimum do të ishte ndonjë libër i tij përcjellë nga ndonjë individ, por në asnjë vend nuk ekzistonte xhamati ashtu siç duhej. Khwaja Kamaluddin Sahibi kishte ardhur në Angli, por ai kujtonte se përmendja e emrit të Mesihut të Premtuar selam dhe xhamatit të tij do të jetë shkatruese. Prandaj, në asnjë mënyrë të mos thuhet asgjë rreth tyre
si rrjedhoi u përhap emri i Khwaja Sahibit në Angli, por jo i Mesihut e Premtuar selam apo i xhamatit të tij. Por kur Allah lartësuar ja vuri kurorën e kalifatit, mesazhi i Mesihut e Premtuar selam u përhap në Sumatra, në Java, në Kin, Mauritius, në vendet afrikane, në Palestinë, në Iran dhe në shumë vende të tjera arabe dhe evropiane. Vetëm gjatë kohës së tij, pra gjatë periudhës së kalifatit të tij, në vendet afrikane numri i xhamatit kishte arritur në qindra mijëra. Profecia gjithashtu tregonte se biri i premtuar do të pajisej me njohuritë e dukshme dhe të padukshme. Lidhur me këtë, ai ka thënë, pra thot Kalifi i dytë radhiyallahu anhu, nuk është më natyra ime të mëtoj apo të mburem për diçka, por nuk mund të fsheh këtë fakt se ato çështje të rëndësishme të Islamit, shtjellimi dhe sqarimi të cilave ishte tejet e nevojshme në këtë kohë, Zoti i lartësuar me anë të gjuhës dhe pendësime ka nxjerrë ato çështje që mund të betohem, për të cilat mund të betohem se po të injorohen ato, nuk mund të realizohet përhapja e Islamit në kohën e sotme. Kurani famlart ka mjaft çështje që njerëzit të sotëm nuk mund të kuptonin, derisa të mos interpretoheshin dhe shpjegoheshin ato ajete në mënyrën sa më të drejtë. Është mirësia e Allahut që këto çështje, pra thot Kalifi i dytë, që është mirësia e Allahut që këto çështje problematike u zgjidhen nëpërmjet meje. Sot Islami po kalon përmes kohës së plogështisë dhe dobësisë, ndërsa Allah i Madhërisht përmes Mesihut të Premtuar selam ka hedhur themelin e mbrojtjes së Islamit. Por gjatë kohës së tij nuk ishin nisur ende ai sulm i civilizimit që është shfaqur sot. Pra, Allahu lartësuar deshi që sipas profecisë së tij të bekonte pikërisht atë njeri i cili gëzon shpirtin e së vërtetës dhe është i pajisur me njohuritë shpirtërore si dhe ato materiale. Pra, ai i cili do të kundërpërgjigje sulmeve të kundërshtarëve me anë të Kuranit, me anë të argumenteve të dërguarit të Allahut sallallahu alajhi wasallam dhe interpretimit të Mesihut të Premtuar selam dhe të kryejë misionin e mbrojtjes së Islamit në mënyrë sa më të shkëlqyeshme. Pra, Allahu lartësuar kreu detyrën e tij dhe vërtetoi shkrimet e mia. Thot Kalifi i dytë radhiyallahu anhu, unë mbajta heshtje derisa nuk më urdhëroi Zoti. Dhe kur ai më lajmëroi, dhe jo vetëm që më lajmëroi, por më porositi që t'i njoftoja edhe të tjerët, unë jam i obliguar t'ju njoftoj se kjo profeci përmbushet në qenien time. Zoti i lartësuar përmes mëshirës së tij krijoi edhe ato kushte që janë argumente të pathyeshme për vërtetësinë e kësaj profecie. Ashtu, sikur kur del hëna, Allah shfaqet dhe yjet të tjera rreth saj. Po kështu, mjaft njerëz kanë parë ëndrat në të cilat është përsëritur tema e ëndrësime. Për shembull, pas ëndrësime, doktor Muhammed Latif Sahibi më njoftoi se kishte parë në ëndër se një engjëll thërriste emrin tim me zë të lartë dhe thoshte se tashmë emri i këtij do të shqiptohet bashkë me emrat e profetëve dhe të dërguarve të tjerë. Për sa i përket kësaj ëndre, kuptimi i shqiptimit të emrit tim bashkë me emrat e profetëve është i njëjtë me atë profecinë e Mesihut të Premtuar selam, me fjalët se ai do të jetë shëmbëltyra e Mesihut. Domethënë, me që Mesihu Premtuar selam është profet dhe i dërguar i Zotit, andaj emri im do të përmende pas emrit të tij. Po kështu, një antar kishte parë se unë jam ngjitur në minare dhe po deklaroj, alaysa Allahu bikafin abduhu. Domethënë, a nuk është Allahu i mjaftueshëm për robën e tij? Kjo është një ndër shpalljet më të hershme të Mesihut të Premtuar selam. Dhe deklarimi i saj nga minarja nënkuptonte se Allahu lartësuar do të përforcojë përhapjen e xhamatit gjatë kohës sime. Pastaj Kalifi i dytë radhiyallahu anhu ka paraqitur disa ëndra në mbështetjen e deklaratës së tij. Ai thotë:
Allahu lartësuar më ka bekuar me fjalën e tij dhe më përgatiti për detyrat që janë përmendur në shpalljen e Mesihut e Premtuar selam. Njëherë gjatë jetës së Mesihut e Premtuar selam, apo në fillim të periudhës së kalifatit të parë, të kalifit të parë radhiyallahu anhu, kisha parë një ëndër. Unë këtë ëndër ua kam treguar Major Sayyid Habibullah Shah Sahibit dhe miqve të tjerë. Para disa ditësh, pikërisht ai, pra Sheh Major Sayyid Habibullah Shah Sahibi, thot kalifi dyut që para disa ditësh pikërisht ai më rikujtoi këtë ëndër. On kisha parë se ndodhem në oborin e medresës dhe pranë meje qëndronte Molvi Muhammed Ali Sahibi. Ndërkohë erdhi edhe Sheikh Rahmatullah Sahibi dhe na u drejtua duke thënë: "E jani të ju masim se kush është më i gjatë nga ju të dy." Unë nguroj pak për të futur në këtë garë, por ai më tërheq me forcë dhe ai dhe më afron me Muhammed Ali Sahibin. E ndonë se Muhammed Ali Sahibi nuk ishte më i shkurtër se unë, madje mendoj se është disi më i gjatë se unë, por në ëndër kur Sheikh Sahibi më vendosi pranë tij, ai u shpreh befasisht se kujtoja se Molvi Muhammed Ali Sahibi është më i gjatë se ju, por doli kundërta sepse jeni ju më i lartë se ai. Unë në ëndër shoh se ai mezi arrinte deri te gjoksi im. Pastaj Sheikh Rahmatullah Sahibi soli një tavolinë dhe Molvi Muhammed Ali Sahibi hipi në të, por ai akoma mbeti shtatë shkurtër. Pastaj i vuri një stol mbi tavolinë dhe e vuri Molvi Muhammed Ali Sahibin sipër tij, por ende ishte i shkurtër. Pastaj ai deshi ta ngrinte Molvi Muhammed Ali Sahibin me duar që ta afronte me kokën time, por sërish ai doli i shkurtër. Madje këmbët e tij ishin të varura në ajër sikur një fëmijë. Tani shikoni se si kjo ëndër paralajmëronte për një ballafaqim midis nesh dhe përfundimin e Molvi Muhammed Ali Sahibit. Madje kur e pash këtë ëndër, ishte koha e fillimit të kalifatit të parë, kur as Khwaja Kamaluddin Sahibi dhe as Molvi Muhammed Ali Sahibi nuk i kishin nxjerr kryet kundër kalifatit. Por Allahu lartësuar kishte përshkruar debatet dhe mosmarrveshjet që do të shfaqeshin në të ardhmen në këtë ëndër. Ja shikoni, Molvi Muhammed Ali Sahibi u përkul aq shumë përballë meje sa që harxhoi gjithë energjinë e tij për të vërtetuar se në sy të Allahut vetëm ata janë të nderuarit që janë të përulur dhe modest. Fillimisht ai shprehe se jemi 95%, ndërsa këta janë 4 apo 5%. Dhe nuk mund të ndodhë që shumica e xhamatit të ketë gabim. Ndërsa sot ai deklaron se padyshim xhamati i Kadianit është më i madh, ndërsa ne jemi në pakicë, por të qenit në shumicë argumenton se kanë gabim, sepse Allahu lartësuar ka thënë se robërit e sinqertë të Zotit janë gjithmonë në pakicë. Pra, kjo situatë i përngjan plotësisht atij përshkrimi që tregonte ëndra, se duke të kurrur, ai u zvoglu aq shumë sa që tashmë e konsideron si argument për vërtetësinë e tij. Pastaj kalifi i dytë radhiyallahu anhu duke treguar për një shpallje ka thënë: Allahu lartësuar më ka njoftuar me anë të shpalljes lanumazziqannahum. Domethënë ne me siguri do t'i coptojmë ata. Pra në atë kohë ata e quanin veten 95%. Ndërsa sot tamam në përputhje me fjalët e profecisë, Allahu lartësuar i ka coptuar ata. Khwaja Kamaluddin Sahibi para se të ndronte jetë kishte shkruar se shpalja e Mirza Mahmudit që ai e kishte botuar kundër nesh është përmbushur fjalë për fjalë. Ne me të vërtet jemi ndarë dhe coptuar. Unë kam paraqitur vetëm disa prej shembujve të shpalljes synore, thot kalifi i dytë radhiyallahu anhu, por kam dëshirë që t'i botoj hollësisht disa prej shpalljeve dhe keshfeve dhe ëndrave.
Huzuri thotë që tani ky është botuar, ky libër është botuar edhe është mjaft voluminoz edhe gjendet në gjuhën urdu. Kalifi i dytë radhiyallahu anhu thotë, Allah lartësuar duke më shfaqur dijen e së padukshmes ka vërtetuar këtë profetësi se reformatori i premtuar do të bekohet prej Zotit me anë të shpirtit të së vërtetës. Këto janë shenjat e Allahut të cilat ai më manifestoi mua. Disa më pyesin se antarët kishin kohë që mendonin se ajo profetësi është përmbushur në qenjen time, ndërsa unë tani kam deklaruar për këtë. Unë ju them se arsyeja pas kësaj vonesi është e njëjtë që paraqet Kurani famlar. Wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum. Domethënë Allah lartësuar cakton dikë për reformimin pas dërgimit të profetit. Pra, kur Allah lartësuar cakton dikë për reformimin pas dërgimit të profetit, ai nuk dëshiron që xhamati i tij të bëhet prej e mosbesimit dhe të humbet besimi. Prandaj ai krijon ato rrethana që shumica prej tyre obligohen për të pranuar njeriun e premtuar. Edhe në rastin tim, njerëzit kishin parë se profetësitë e Mesihut të premtuar alayhis salam ishin përmbushur në qenjen time. Atyre u ngrit niveli i besimit dhe u përforcua bindja e tyre në Mesihun e premtuar alayhis salam. Kalifi Dut radhiyallahu anhu hedh dritë rreth kësaj çështjeje duke thënë, arsyeja pse xhamati konsideroi që kjo profetësi është përmbushur në qenjen time, ndërsa unë e deklarova më vonë, ishte kjo që Allah lartësuar nuk deshi të rrezikonte besimin e robërve të tij, duke i vënë në sprovën e mohimit dhe të islamit. Pra, duke i vënë në mes të sprovës së mohimit dhe të islamit. Ai nuk deshi t'i shkaktonte dy vdekje xhamatit të tij. Vdekja e parë ishte atëherë kur ata pranuan Mesihun e premtuar alayhis salam, ndërsa të tjerët e përgënjeshtruan. Pra, Allahu i lartësuar për shkak të mirësisë së tyre i mëshiroi ata duke ringjallur dhe i bashkoi me xhamatin e Mesihut të premtuar alayhis salam. Ata u ndanë nga të afërmit të tyre, duruan vuajtje dhe mirime, por me çdo kusht e mbrojtën bindjen e tyre. Nëse kujtojmë se pasi që kaluan këtë sprovë të mundimshme, Zoti sërish do t'ju dërgonte një reformator të premtuar, vërtetësia të cilët do të shfaqe pas një periudhe të gjatë pas deklaratës së tij. Kjo do të ishte sikur besimtarët të shtyheshin sërish në greminin e mosbesimit dhe sahabët të ktheheshin në mosbesimtar. Kjo nuk është praktika e Zotit. Pra, kjo nuk është praktika e Zotit që xhamati i tij të bie në një sprovë aq të rëndë. Për këtë arsye, Allahu lartësuar vendosi për këtë reformator të premtuar, i cili do të shfaqe në xhamatin e Mesihut të premtuar selam se të ishte kalifi i tyre. Dhe në këtë mënyrë, xhamati të nënshtrojë atij me bindje të plotë dhe pastaj ti përmbushte të gjitha profetësitë që ishin paralajmëruar as ti. Pra, kur ky realitet u qartësua për xhamatin, ai e lajmëroi edhe këtë kalif me anë të shpalljes hynore dhe kështu u bashkuan dëshmitë qiellore dhe shenjat toksore dhe u mbrojt xhamati i besimtarëve nga njolla e mosbesimit dhe kundërshtimit. Allahu lartësuar u ruajt besimit çdo musliman ahmedian edhe në këtë kohë dhe e mbrojt nga njolla e mohimit. Antarët e xhamatit gjithashtu duhet të përfitojnë nga shkrimet të ndriçuara dhe urtiplota të kalifit të dytë radhiyallahu anhu, që gjenden në gjuhën urdu apo të përkthyera edhe në gjuhë të tjera. Allahu na mundsoft. Amin.
Tani pas namazeve do të ozeq edhe një gjenaze në munges. Kjo gjenaze i përket Sufi Nazir Ahmed Sahibit, të birit të Mia Muhammad Abdullah Sahibit. Ai ka ndruar jetë më datën 7 shkurt në Gjermani në moshën 93 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Para ndarjes së Indis, ai shërbente në ushtri dhe edhe pas ndarjes së Indis, ai sipas porosisë së kalifit të dytë radhiyallahu anhu kishte shërbyer në ushtrin Furkan në detyrën e instruktorit dhe pastaj kishte shërbyer për disa vjet në Karachi, edhe pastaj ai ishte vendosur në provincën Sindh në qytetin Ahmedabad dhe kishte nisur atje tregtinë e tij personale. A gjithashtu kishte shërbyer për një kohë të gjatë si sekretari i financës në atë xhamat. Një herë pas disa kohësh ai ishte vendosur në Rabua bashkë me familje dhe edhe vllai i tij gjithashtu ishte vendosur në Rabua dhe kishin sjellë edhe tregtinë e tyre dhe kishin vendosur edhe tregtinë e tyre në Rabua. Por aty vllai i tij pati disa probleme dhe vështirësi financiare dhe në këtë mënyrë ai sërish ishte kthyer në Ersind dhe e thirrri edhe këtë që të vinte dhe të kthehej në Sind, por ky u përgjigj që kishte dëshirë të qëndronte në Rabua, me që ishte vendosur atje dhe atëherë vllai i tij i shkroi një letër kalifit të tretë rahimullahu ale që t'i porosiste këtë për të kthyer në Sind. Pra kalifi i tretë rahimullahu ale e thirrri atë dhe e porositi që të kthehej në Sind. Në atë takim ishte i pranishëm edhe presidenti i xhamatit të asaj lagje, edhe ai i tha kalifit që ai është një ndër shërbëtorët më të devotshëm të xhamatit. Atëherë kalifi i tretë kishte porositur dhe ishte shprehur që edhe ne kemi nevojë për njerëz të tillë, për njerëz të devotshëm në Sind. Në këtë mënyrë edhe Sufi Sahibi ishte kthyer në Sind, edhe pse ai nuk kishte asnjë dëshirë për të shkuar në Sind, por vetëm duke respektuar, duke përgjigjur thirrjes së kalifit dhe porosisë së kalifit të tretë, ai më një herë mbylli tregtinë e tij në Rabwa dhe u nis për në Sind. Pra lë familjen atje dhe u vendos në Sind dhe kaloi një kohë të gjatë në Sind. Pastaj kur ishte kthyer në Rabwa sërish, ai kishte shërbyer në disa zyra të Sadr Anjuman Ahmadiyya, pra të Këshillit Qendror, dhe pastaj kishte shërbyer edhe në zyrën e sekretarit personal të kalifit. Në vitin 1986 ishte vendosur në Gjermani edhe deri sa të vinte vdekja, ai deri në çastin e fundit ai ka jetuar në Gjermani. Ai ka qenë për një kohë të gjatë ka qenë presidenti i xhamatit në Heidelberg, edhe ishte edhe nazim i rajonit në organizatën e të moshuarve në Gjermani, edhe kishte 4 rajone në përgjithësinë e tij. Ai madje kishte fituar edhe çmimin e parë si nazim rajoni në gjatë kohës së kalifit të katërt. Ai ka lënë 2 vajza dhe 4 djem. 2 djem, Bilal Sham Sahibi dhe Munir Ahmed Javed Sahibi kanë dedikuar jetë, ndërsa Jalal Sham Sahibi dhe Munir Ahmed Javed Sahibi kanë dedikuar jetë për hir të xhamatit, ndërsa dhëndri i tij Hanif Mahmud Sahibi jeton në Rabwa, ai është misionar dhe shërben në xhamat. Ndërsa djali i tij Jalal Sham Sahibi, i cili jeton këtu në Londër dhe është përgjegjës i redakcisë së gjuhës turke,
ai gjithashtu ai ka shkruar që ai gjithmonë babai I tij gjithmonë kishte dëshirë të takonte kalifin, edhe sa herë që vinte këtu kishte dëshirë që të falte namazin pas kalifit. Ishte shumë I përkushtuar në ibadet, edhe mënyra e lutjes ishte shumë e veçantë dhe shumë e këndshme. Edhe kur lute kishte lutja e tij ishte me përmallim, me ngaqërim dhe përgjërohe aq shumë në lutje sikur të gjitha ndjenjat po dukeshin sikur po gurgullonin dhe valonin jashtë në emocione. Pra kjo ishte ngaqërimi I tij dhe përmallimi I tij para oborit të Zotit. Edhe vllai I tij Munir Xhabe Sahibi, I cili është sekretar personal I kalifit, thotë që vllai I tij Munir Xhabe Sahibi kur ishte vetëm 6 muajsh, vuaj kishte u sëmur nga pneumonia dhe ishte shumë vështirë të mbijetonte fëmia. Dhe edhe doktorin ishin përgjigjur negativisht. Edhe thotë që atëherë ai ishte lutur aq shumë bashkë me nënën e tij, pra ky ndjeri bashkë me bashorten e tij ishin lutur aq shumë, edhe në atë kohë ishin lutur që do t'i dedikonin këtë djalë në rrugt të Zotit. Edhe Zoti I pranoi këtë lutje, edhe fëmia u shërua, edhe në atë mënyrë kur fëmia ishte në gjendje mjaft kritike, ai po nise për namaz, edhe kur bashortja e tij e pyeti se ku po shkonte, ai tha unë po shkoj tek ai I cili ka fuqi për të shëruar, dhe po shkoj për t'i kërkuar atij, për t'i lutur atij. Pra aq ishte bindja e tij dhe besimi I tij në Zotin e Lartësuar. Ai ishte bërë antar I vasijatit në moshë shumë të re, edhe kishte dëshirë të antarësonte sa më shumë djem të rinj në këtë sistem. E gjithmonë kishte mbante me vete formularin e vasijatit, edhe I porosiste edhe djemt që të lexonin librin al-Wasiyat, pra testamentin. Pra ai nga 4 djem ai ka dedikuar gjysmën e evladit të tij, gjysmën e fëmijëve në rrugt të Zotit. Nga 4 djem 2 janë në rrugt të Zotit, dhe nga 2 vajza njërin e ka dedikuar në rrugt të Zotit. Vajza e tij ka shkruar që ai gjatë gjithë jetës recitonte Kur'anin. Edhe ishte rutina e tij e përditshme, edhe madje porosiste vazhdimisht edhe niprat dhe mbesat e tij që ati faleshin edhe të recitonin Kur'an vazhdimisht. Edhe studimi I librave të Mesihut të Premtues Selam ishte rutina e tij, ishte veprimi I përditshëm që ai bënte, edhe ai vetë thoshte që kishte lexuar 3 herë të gjithë librat e Mesihut të Premtues Selam. Ai ishte shumë kundër traditave dhe ritualeve, edhe nëse shikonte një shenjë sa më të thjeshtë, sa më të vogël që ku shikonte ndikimin e traditave, ai më njëherë mërzite dhe largohej prej atij vendi. Pra kishte një besim të jashtëzakonshëm tek Zoti, edhe sëmundja e tij e fundit ishte mjaft e gjatë dhe ishte mjaft e mundimshme, por duroi deri në fund. Pra ata që kanë shkruar për mënyrën e faljes së tij, mënyrën e ibadetit të tij, kanë shkruar që ai kur lutet duke sikur shpirti I tij po shkrihe para Zotit. Kishte një besnikëri ndaj kalifatit, dhe gjithmonë kur vinte këtu priste jashtë, edhe pse unë vonohesha nganjëherë, dhe priste se kur sa dilja nga zyra të më përshëndeste, të më bënte selam. Allahu e falt, e mëshiroft dhe ja lartësoft shkallës shpirtërore, dhe o mundsoft edhe fëmijët e tij të ndjekin mirësitë e tij dhe virtytet e tij. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من
شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.